Ne këtu në 7-5, gjithmonë kujdesemi për shëndetin tonë mendor edhe fizik, edhe gjithmonë na pëlqen të flasim për sportet. Por sot do të flasim për një lloj sporti që nuk i bën mirë vetëm shëndetit, por ekziston aty edhe për vetëmbrojtje. Kam kënaqësinë që t'ju prezantoj me Ani Fekollarin, instruktor kombëtar, si dhe Olisa Shameti, instruktore në sportin e taekwondo. Dhe mirë se erdhët. Na keni zgjuar kaq shumë këtë tavolinën sot 7-5 me këto kupat që vërtet janë të mrekullueshme. Kupat e profesorit apo? Në fakt ato janë kupat e ekipit, të cilët përfaqësohen nëpër kampionate dhe janë të fituara ndër vite. Janë të fituara ndër vite. Kupat janë një pjesë e tyre, pasi janë shumë. Kishte shumë kupa në shtëpi. Ka gati 25 vite që taekwondoja është në Shqipëri dhe normalisht për çdo vit ka nga një kupë për kace. Ju konkuroni atje me ekipin tuaj që besoj punoni gjatë gjithë vitit. Po, po, punoj me ekipin tim, po ashtu dhe Olisa është instruktore në palestër. Kemi edhe sportistë të tjerë që janë breza me ngjyra, por dhe breza të zi. Ani, nga kush preferohet më tepër taekwondo? Pra ka një target grup që e preferon më shumë, edhe për çfarë zgjidhet kryesisht, çfarë qëllimesh dhe çfarë benefite sjell ky sport? Atëherë, taekwondoja në thelbin e saj është, domethënë, art marcial korean dhe është sport vetëmbrojtës, por përdoret dhe për gara, për dy luftime, ushtrime dhe teknika të tjera. Në përgjithësi, normalisht duhet të jetë 50-50 vajza apo djem, por djem janë më përpara, më të përparuar për të ardhur në këto artet marciale, pasi vajzat zgjedhin sporte më të thjeshta, ndoshta një ngërcim ose në një balet. Por mirë është që të jem pjesë e arteve marciale për të bërë një vetëmbrojtje, një teknikë, një goditje, për të fituar pak eksperiencë në veten e tyre, për të pasur një bagazh më të madh, ndoshta një informacion më tepër për vetëmbrojtjen apo për mirëqenien e saj. Lisa, në fakt profesori tha që quhet një sport i disi i komplikuar, nuk është dash i thjeshtë. Ty si të zhdukur në kaq vite që ushtron? Taekwondoja përfshin disa lloje teknikash dhe nuk është sport aq i thjeshtë, sepse ne merremi me ushtrime, dy luftime, me vetëmbrojtje, me teknikë speciale dhe me trajnimin e kohës edhe mësohesh, nuk të duket aq i vështirë, sepse ngrihesh, avash. Kryesisht vajzat që i afrohen këtij sporti, vijnë për ta ushtruar edhe, sepse duan ta zbulojnë dhe kulturën që përfaqëson ky sport, apo vijnë edhe për vetëmbrojtje, për të qenë gjithmonë edhe më të sigurta në rrugët. Atëherë, në përgjithësi taekwondoja është shkollë, edhe normalisht duhet ndjekur, por grupmoshat e fëmijëve më të vegjël, domethënë fillore apo 9-vjeçare apo edhe gjimnazi, e ndjekin më shumë, pasi edhe kohën e kanë pak më të lirshme ose më të menaxhuar edhe nga prindit. Kurse kur je i rritur, mundohesh ke ato punët tua me orare edhe ke pak më të vështirë për ta menaxhuar. Kështu që mirë është që të praktikohen në për orare të tyre të kenë mundësi. Njeriu ka mundësi të bëjë gjithmonë gjithçka. Nëse do të bëjë diçka, e gjen kohën. Ani, me qënë se flasim për këto lëvizet e vetëmbrojtjes, unë doja të dija nëse janë të rrezikshme për personin që këti ke për para, pra mund të themi që ato shkaktojnë probleme madhore, apo janë thjesht për të qënë e mbrojtur për një moment edhe për të dalë nga situata. E kuptoj, kjo është një temë që diskutohet shpesh, por di të them që dhe vetëmbrojtjat kanë sërët e tyre, dhe më thonë është një vetëmbrojtje nga një person i let ose nga një person i vogël, moshatar jot, mund të jetë një person më i rritur dhe secili t'i jepet, më thon, mësimi i vet. Ato që meriton atë i jepet. E kuptoj. E kuptoj. Mirë, në fakt në kërkimin që bëra për taekwondo dhe për këtë art marcial, mund ta quajmë të tillë, besoj, disa nga vetit që duhet të kishte patjetër dikush që ushtron këtë lloj sporti, është kontrolli i mirë i vetes, duhet të ketë integritet, thoshte, duhet të ketë kortezi në anglisht, por mund ta përshtasim dhe në shqip. Çfarë vetësh duhet të ketë dikush që përfshihet në taekwondo sipas jush? Në eksperiencën e të dyve ju. Vetësh. Kërkon të kesh përveç forcës fizike apo një forme të mirë fizike, ndoshta edhe një kontroll të mirë. Atëherë, artet marciale mund t'i bëj kushdo, nga mosha më e vogël, 4 vjeç, 5 vjeç, sa fillojnë të kuptojnë fëmijët dhe deri në moshë madhore, mund të jenë edhe të moshuar që mund të praktikojnë taekwondo, por sipas mundësisë së tyre. Domethënë, do japësh, domethënë, aq sa ke mundësi, nuk të kërkon njëri të japësh më shumë. Kjo është e gjitha. Kjo do thotë që edhe unë dhe Livia mund të ushtrojmë artë marciale. Sipas mundësisë tuaj, sipas karakterit tuaj, është për të gjithë, domethënë, se vetëmbrojtja ekziston për të gjithë. Për të gjitha moshat, për të gjitha gjinitë, domethënë, femra dhe meshkuj. Okej, unë dua t'ju pyes pak se sot tani në veshin tuaj janë këto rripat e zinj. A mund të na shpjegoni pak se çfarë janë? Disa ndoshta?
Ribizi përfaqëson që ti ke mbaruar amatorin dhe e kthyer në profesionist. Okay. Unë për të marrë brezinezi kam dashur diku te 4 vite gjysmë, 5. Dhe të tregon që ti mund të japësh mësim edhe për të tjerët, i gatshëm, i përgatitur për të mësuar breza më të ulët. Okay. Por gjithashtu dhe brezat e zi ndahen me kategori. Për shembull, në rastin konkret Olisa është në gradën 1 dan. Është më thonë grada e parë që merret në brezin e zi. Unë aktualisht kam gradën 3 dan dhe këto rriten çdo 3, 4 apo 5 vite. Rriten dhe merren gradat 4 dan dhe 9 dan është grada më e lartë që quhet Grand Master. Në momentin aktual të dy jemi instruktor kombëtar. Okej. Okay. Do të thonë ani keni shumë lëvizje, merreni ndoshta edhe me turistët që vijnë edhe kërkojnë që të bëjnë kurse taekwondoje, qoftë edhe për benefite shëndetësore, qoftë edhe për vetëmbrojtje, no? Është vërtet, do të thonë, në mos turistët, por të huajt kanë kulturë dhe kanë dëshirë të mësojnë edhe për artet marciale edhe për vetëmbrojtjen, kështu që janë të interesuar dhe vijnë dhe praktikojnë teknika të ndryshme. A shikoni ndonjë ndryshim mes çunave dhe gocave, ndoshta janë, le të themi, janë çunat pak më të prirë ndaj këtyre arteve marciale, apo ka edhe goca që më vërtet ja dalin edhe i pëlqen ky lloj sporti? Tani në rastin konkret kemi Olisën këtu, Olisa okay, është goxha e përgatitur edhe bën stërvitje njësoj si çunat, po ashtu edhe si gocat e tjera. Okay. Normalisht është një shembull i mirë për çdo vajzë, çdo gocë apo çdo sportist që vjen në palestër, e shikon si një person që mund të arrijë dhe ajo të bëhet një person, një armë ftohtë ose një nuk e di çfarë pseudonimi mund të jap. Një shembull shumë i mirë për gjitha vajzat që mund ta zgjidhin taekwondo. Ndërkohë, një pyetje të fundit, realisht kupat na tregojnë arritjet tuaja dhe mënyrën se si na keni përfaqësuar. Kemi një përfaqësi që vit pas viti rritet me prezencën e saj përsa i përket Shqipërisë në taekwondo në botë. Atëherë kemi pasur gjithmonë kemi qenë në rritje, pak problemi ka qenë pandemia, e cila na ka kufizuar goxha, domethënë me oraret, por gjithashtu edhe me distancat me njëri tjetrin, por si sport është në rritje. Çdo ditë ne jemi në palestër apo edhe ekipe të tjera. Aktualisht, nuk e di nëse e prekëm si temë për pjesën e kampionatit, kemi një Open Korça e quajmë ne. Është kampionati që organizohet në qytetin e Korçës në fund të muajit tetor dhe do mblidhen nga qytete të ndryshme si Tirana, Durrësi, Elbasani, Vlora, Korça apo edhe ndonjë qytet tjetër që ndoshta. Pra dashurinë për taekwondo nuk e kemi të përqendruar vetëm Tiranë, por në të gjithë Shqipërinë. Okej, atëherë unë besoj se ju do na përfaqësoni denjësisht në këtë kampionat apo jo. Suksese. Faleminderit. Faleminderit shumë që ishit me ne sot në studio. Juve ishte kënaqësi dhe miru takofshim përsëri. Sa më shumë herën tjetër i presim në palestër, pse ja të mësoni dhe ju vetë mbrojtjen. Patjetër që po.